Pozdrav ti Bala. Zonja kryetare, neni 110 të cilit i referohen kolegët nuk kushtëzon asnjë deputet, as kryeministin, as antarëshim ministrave që të qëndrojnë për gjatë gjithë debatit në salën e seancave plenare. Ajo që mendojmë është standardi më i mirë në këtë seancë, është fakti që debatin për përbërjen e Këshillit të Ministrave programin e hap kryetari i opozitës. Dhe ky është një shembull ose një standard që u besoi që vitet që do vinë pas le ta kthejnë një standard vijues. Ndërkohë që ajo që është po aq e rëndësishme që unë kur kam qenë në opozitë nuk e kam pasur dhe kolegët e mi nuk e kanë pasur, është që koha e kryetarit të opozitës është e barabartë me kohën e kryeministrit. Për kalamajt që nuk e mbajnë mend, rregulloria ka ndryshuar pas vitit 2013. Dhe ndërkohë që ajo që unë dua t'ju them, është ne duhet vazhdojmë debatin për këtë çështje. Kemi rreth 20 orë debat për të vijuar mbi këtë çështje. E gjithë qeveria është prezent në për të dëgjuar diskutimet. Do të kishte qenë mirë dhe në dignitetin e opozitës që të kishte bërë dhe pyetje. Deputetët e rinj duhet kuptojnë që ndërhyrja gjatë fjalës një kolegu është shkelje rregullore së kuvendit. Dhe unë nuk marë për sipër të edukoj askënd që nuk ka pasur mundësi të edukohet, por të lutem zonja kryetare, është një zhurmus në krahun e majt i cili duhet të ndërpres emetimin e zhurmave të pakuptueshme dhe duhet ju them përsëri që nëse deputeti nuk e merr fjalën, fjala kalon ke deputeti pasardhës. Nuk ka një nen në rregulloren e kuvendit që të mbështetet kërkesa e ardhur nga deputetët e Partisë Demokratike. Dhe nëse i referohemi pastaj asaj që është e drejta zakonore, pra praktika e konsoliduar parlamentare në këto 30 vjet, kursesi. Dhe asnjëherë nuk është ndërprerë debati se njëri prej antarëve Këshillit të Ministrave, qoftë ky kryetari i Këshillit të Ministrave, nuk është prezencë. Faleminderit dhe do ju ftoja që të vazhdojmë seancën.